Ish shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Recep Selimi i është të bashkuar Kadri Veselit, Hashim Thaçit dhe Jakup Krasniqit, duke deklaruar me forcë se është i pafajshëm për të gjitha akuzat. Ky proces do ta dëshmoj se ne ishim një popull i shtypur që luftuam për liri. Lufta e popullit tim ishte drejtë, çlirimtare, me qëllime të drejta e fisnike, bëm një luftë të pastër dhe të drejtë dhe se kjo luftë do të jetë e tillë edhe pas këtij procesi, sepse secili që ka dyshime do të bindet se as unë e as ushtria qlirimtare e Kosovës nuk kemi të bëjmë asgjë me krime e as me ndërmarrjet për bashkat kriminale siç cilësohemi padrejtisht në këtë akt akuzë. Ish luftëtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës i ka kujtuar gjykatës se ka qenë një nga deputetët që ka kundërshtuar ngritjen e speciales, pasi sipas tij ishte i bindur për qëllimet e saj antishqiptare. Dua të theksoj po ashtu se unë si deputet i atij kuvendi e pata kundërshtuar themelimin e kësaj gjykate, jo si shprehje kundër drejtësisë, por përkundrazi. Serbia përmes senatorit Digmart nxorrën një raport si kundërpesh ndaj vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, prandaj mendoja që nuk duhej të ngritej një gjykatë mbi synime të hapura antishqiptare dhe antikosovë. Gjatë seancës avokati Robert Karl ka bërë të ditur se do të kërkoj lirimin e Selimit deri në nisjen e gjykimit. Sipas akt akuzës konfirmuar nga dhomat e specializuara në Hag, Selimi, Thaçi, Veseli dhe Krasniqi akuzohen për veprat penale që kanë të bëjnë me krime lufte, ndalim të paligjshëm, trajtim mizor, torturë dhe vrasje midis marsit të vitit 1998 dhe shtatorit 1999.